prochaine détective, vas-y te secourir. Nous sommes des parents du Congrès, et vous êtes parents du Libri, qui est une activité de soumirage, qui est de l'année dernière. C'est ça, tu dalin gjithë librat, edhe librat që kanë qenë edhe librat e rinj që do vinë. Pse duhet të vinë në panajrin e librit? Ne duhet të vinë sepse këtu dalin librave të rinj që në librarinë e lagës ose në një vend tjetër nuk i kanë këto libra. Shpresoj të dalë një fillim i ri Harry Potter sepse më kanë lexuar deri tek Harry Potter 5. Për më tepër më ndihni mua dhe të futemi brenda të shikojmë se si është. Wow, sa bukur që nga. Ka librat e media printit, që është një shtëpi botuese shumë e mirë. Nëse të bukur i ka librat albase. Wow, ma na i kënë nga shumë i bukur, që nga shumë i mashë, ka sa shumë tenda, sa shumë njerës. Letë në gjithë e milartë më ndishtëni. Më nuk po gjithë kur stenda Harry Potter, po tuka shumë stenda, dhe zi po presë të gjithë. Wow! Wow, zë shumë stenda pasë këtu lartë. Me zi po presë të gjithë Harry Potterin. Faleminderit. Harry Potter dhe guri filozofal. Pesë Harry Potter gjyshi dhe dhoma të fshetave. Harry Potter dhe burgosur i Azkabanit. Harry Potter dhe kupa zjarrit. Harry Potter dhe urdhri i Feniksit janë të kjoj libri. Libri 5. Harry Potter 6. Pasta e 7. Dhe kjo është 8. Më përkjen sepse është roman dhe ka shumë aksion. I dhe në më paketoj? Po. Mund është me paketoj shpak? Këtë gjimë për 10.500, ne e morëm 10.000, dhe me thënë kënë në pana i për vetë se ka libra të rinë dhe bërë dhe ullje. Ora shumë i këna ju që blem Harry Potter kjashtën dhe një të shkën dhe kide arti. Të janë libra? Të janë libra gatimë. Të janë për libra gatimet, për gatimet. Kam për pasta, pizza, makaron. Falenderit. Kjo është një mbëdhjeta. Të mësë jërë dhjeta, mbëdhjeta. Noel, si të duket? Si mirë. Ska në figura këta. U, ka piti me pushe, atë kjo kam letuar unë kur ishte i vogën. Ua, pa në e libri që në shumë e bugën, më pëlqeru shumë. Kishe të gjitha stena, të gjitha librat. E Biles kishe dhe librat më të fundë që kishin dalur. Unë nuk dhe ke shumë. Dhe Biles bleva dhe Harry Potter 6. Ju përgrafoj fort dhe shihemi në sërin tjetër.